U bë një kohë e gjatë. Shpifje. Shpifje, je një gënjeshtar i rëndomt. Shpifje. Shpifje, dëgjo, shpifje, jo me dokumentat prokurisë, se nuk e ke thënë ti. Prit. Shpifje, dëgjo. Dëgjo, shpifje. Tyre. Por që një anar të vitit 2023, çështja ime u shqyrtua nga gjykata kushtetuese. Pasi shqyrtoi më shumë se 500 faqe prova materiale nga praktika gjyqësore e gjykatës kushtetuese dhe gjykatës ndërkombëtare të drejtave të njeriut, vendosi ta pushoj me vendim këtë çështje absurde. Flitet për toka shtetërore të falura, flitet për investime të bëra falfavoreve qeveritare, flitet për statuset veçanta personale, kur në fakt e gjitha, nga fillimi deri në fund dhe pas një bisht apo zgjatim tjetër të fshet, është një leje për përdorim plazhi nga një sipërmarrje private, pjesë e cilës është edhe bashkëshorti im. Por nga linçusit dhe inkuizatorët që lirinë e tyre për të folur e përdorin shkelur me këmbë duar mbi të tjerët, duke gënjur, duke fabrikuar, duke akuzuar dhe dënuar çdo që munden, kurdo që munden, kudo që munden. Unë dhe familja ime nuk kemi përfituar asnjë qindarë nga fondet publike, zero. Asnjë centimetër katror truall shtetror, zero. Asnjë lehtësi procedurale të ndryshme nga gjithë të tjerët, zero. Përfitimi nga statusi i investitorit strategjik të asistuar, sepse nuk është as pak i barabart me atë të investitorit strategjik të ashtuquar të që thoni ju. Përfitimi që në çdo rast ligjërisht nuk i atribohet fare drejt për drejti personit bashkëshorti tim për një investim në hoteleri që kur mos u bëft pas gjithë kësaj balte të pamerituar që sollin jetën tonë.